Të gjithë i kanë ulur në rreshtin e parë. Kandidatët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës për kryetar të komunave këtë martë u prezantuan edhe zyrtarisht nga partia, ndonë se vetëm 13 prej tyre. E kështu bëhet me dije se në komunat ku qeveris aktualisht, kjo parti garon me kryetarët aktual. Ardian Gjini synon të mbaj Gjakovën, Agron Kuqi, Junikun, Balimuarema i Suharekën, Bashkim Ramosaj, Deçanin, Smail Latifi, Rahovecin e Zenon Elezaj, Klinën. Ka edhe antarë që i hynë zgjedhjeve lokale më herët, por pa sukses. Kësaj radhe, Besnik Tahiri kandidon për Podujevën, ndërkaq për Prishtinën që dikuri iku duar shgaron Daud Haradinaj. Për të parin e istogut kreu i partis, Ramush Haradinaj e prezentoi Beg Berishën, ndërkaq në Kamenic, kanë vendosur të vë në garë Faton Jakupin. Alianca në zgjedhjet lokale të vjeshtës ka vendosur tua ofroj pejanove për kryetar Rustem Berishën, ndërkohë që për të parin e vushtrise kanë vendosur Mensut Ademin. Ky subjekt politik që deri tash i qeverisi me Obiliqin nuk ka mundësi të garoj sërish me Gjafer Gashin që u dorhoqin nga partia, në vend të së cilit nga AAK kandidon Ali Krasniqi. Besniku i Aleancës, Nobilis, zbashku me flotë tjerë, aktualisht vetëm Beg Berisha mban post jashtë komunara të deputetit në kuvendin e Kosovës. Mbase si ky AK do të vendos në gare dhe funksionar tjerë për komunat tjera të cilët do t'i bëjnë publik herë tjetër. Se cilin nga 13 personave të cilëve u është dhënë besimi partisë mbajtën fjalim të shkurtër të martën pas dite përgjithsisht para premtime fushatë. Ndërkaq vetë shefi i partisë ndau ca minuta të flasë edhe për ekzekutivën. Zotni Kurti, qeveria e ti është qeveri mashtruse, ai është një mashtrus. Kur e kam thonë qeverinë e parë që Kurti është mashtrus, shumë prej njerëzve më kanë kuptu drejt. Haradina i foli para strukturave të aleancës edhe për taksen, asociacionin e demarkacionin me malin e zi, për cilin ngul këmpë se nuk i falën tokë malit të zi, por pra pas kena të këti akti, do t'i bëjnë publike një ditë tjetër.